Seanca e parë në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për inceneratorin e Elbasanit ka dështuar. Shkaku bë mungesa e avokatit të Etleva Kondit si dhe mbrojtës i ligjor i kompanisë Alptek Energy. Akuza u përfaqësua nga Klodian Braho, i cili ka qenë edhe pjesë e seancës paraprake, si dhe Arben Kraja, i autorizuar nga drejtuesi i SPAK Altin Dumani. Prokurorët kërkuan pezullimin e afatave të paraburgimit të pandehurve pasi ata u bën shkak për shtyrjen e seancës. Ir sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alqi Blako dhe ish-ministri Lefter Koka nuk ishin të pranishëm. Të pandehur për inceneratorin e Elbasanit janë Lefter Koka, Alqi Blako, Mirel Mërtiri, Klodian Zoto, Stella Gugalia, Pëllumba Beshi, Etleva Kondi, Jonida Zeqo, Bardhyl Çabiri e Serafim Papa. Ndërsa në kërkim janë tre administratorët, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri e Stella Gugalia. Seanca e radhës u caktua në 7 prill. Ndërkohë gjykata kërkoi të merrte informacion nga Interpol Tirana, nëse masat e sigurisë arrest me burg për tre pronarë të inceneratorëve, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia janë ekzekutuar apo jo.